Përshëndetje e gjithë shikuesve, ju ftoj të njiheni me zhvillimet kryesore. Së pari shkojmë drejt për drejt në Partinë Demokratike, zoti Spaun deklarat prandaj. Edi Rama po rrit çmimin e karburantit duke zhvatur miliona euro të tjera nga xhepat e qytetarëve më të varfër të Europës. Edi Rama ka vendosur të vjedhë shqiptarët duke krijuar një agjenci shtetërore e cila do të blej, menaxhojë dhe tregtojë një sasi të caktuar rezerve karburanti në rast krize. Ai dhe ministri e tij e financave gënjyen paturpsisht kur thanë se nuk ka rritje të re të çmimit të karburanteve. Ministri e Energjisë Belinda Balluku e nxjerr në sheshk të gënjeshtërt e Edi Ramës me shpjegimet ligjore që ka çuar në kuvend. Në fund të shpjegimit ligjit që rrit çmimin e karburanteve, për të mbajtur me para agjencinë e Edi Ramës, thuhet qartë se kostot mund të ndikojnë në çmimin e konsumatorit fundor. Ky është dokumenti ku Ministria sqaron se këto kosto mund ndikojnë në çmimin e konsumatorit fundor, si dhe thekson që në këtë fazë është e pamundur të llogaritet tarifa e mbajtjes dhe menaxhimit të rezervës së sigurisë. Dokumenti gjendet në faqen zyrtare të Parlamentit dhe është prova nga vetë qeveria se ky vendimi i Edi Ramës zhvat shqiptarët dhe i forforon ata më shumë. Aktualisht Shqipëria e ka të rregulluar shumë mirë rezervën e sigurisë karburanteve, pa kosto të tjera shtesë mbi qytetarët. Këtë gjë e bëjnë kompanitë private prej më se 20 vjetësh me një praktikë të konsoliduar ligjore. Kjo e bën krijimin e agjencisë propozuar për Edi Ramës një vendim puro hajdutëror, që rrit çmimin e karburantit dhe hap rrugën për një tjetër koncesion për klientët e Edi Ramës. Shqipëria është vendi me karburantin më të shtrenjtë në Evropë, pasi Edi Rama vendosi 4 vjet më parë taksën e qarkullimit 270 lekë për litër. Kjo ndërhyrje e re e qeverisë për të rritur sërish çmimin nëpërmjet një takse tjetër është goditje direkte për qytetarët, 31% e të cilëve nuk mbyllin dot muajin dhe nuk ushqejnë dot plotësisht fëmijët. Ky është një nga ato vendime për cilët Departamenti Amerikan i Shtetit e cilësoi për herë të parë Shqipërinë si vendin me qeverinë më të korruptuar në Ballkan. Ajo që na duhet është largojmë këtë bandë hajdutësh që po thellon çdo ditë e më shumë krizën. Duke larguar këtë qeveri që punon kundër interesit qytetarëve shqiptar, ne do t'i hapim rrugë me zgjedhje të lira të ndershme një qeveri që punon për qytetarët. Partia Demokratike e ka gati planin për rimëkëmbjen emergjente të vendit. Ne do të anullojmë që ditën tonë të parë në qeverisje taksën Rama mbi karburantet. Ne do të ulim me 300 lekë më pak çmimin për çdo litër karburant. Prioriteti ynë absolut është ekonomia dhe mirëqenia e shqiptarëve, jo pasurimi i kryeministrit, ministrave dhe disa biznesmenëve pranë tyre. Prandaj ne jemi të vendosur të shkojmë përpara me betejën tonë për zgjedhje të lira e të ndershme, për të patur një qeveri normale që respekton parimet dhe standardet më të mira europiane për mirëqenien e të gjithë qytetarëve. Faleminderit. Ishte drejt për drejt për Edmond Spau nga selia e Partisë Demokratike. Ne vijojmë me edicionin informativ. Në këtë edicion ndër të tjera do të ndiqni. Një muaj e gjysmë pas tërmetit, të dëmtuarit nga tërmeti në fshatin Floq të Korçës jetojnë ende në ndërtesën e shkollës. Puna për ndërtimin e shtëpive nuk ka nisur akoma, ndërsa vendorët premtojnë vjeshtëm për këtë gjë. Aksidenti rënd në rrugën dytësore Tiranë-Vor, një furgon mallrash del nga rruga dhe përplaset me bordurën anësore, humbi jetën pasagjerja në gjendje të rënd drejtuesi i mjetit. Një sezon vere në punë për Partinë Demokratike nga 15 korriku. Deri në fund të gushtit, koordinatorët do të zbresin në terren për organizimin e partisë për betejë të forta politike, diskutime në Partinë Demokratike edhe për ndryshime të kodit zgjedhor. Policia e Lezhës sekuestron 4 automjete luksoze në pronësi të një Laçianit ekstraduar në Itali dhe që dyshohet se ishin bler nga të ardhurat e siguruara nga aktivitete kriminale. Protestat masive të jelekverdhve në Francë që prej nëntorit 2018 kanë shkaktuar të lënduar të shumt si nga radhët e protestuesve, ashtu edhe të policisë. Sipas një grupi që mbështet protestuesit, 24 prej tyre kanë humbur njërin sy. Gazeta britanike The Mail publikon sërish emaile
të ambasadorit britanik tashmë të dorëhequr kur flitet për marrëveshjen bërthamore me Iranin. Derek thotë se Trump u tërhoq nga marrëveshja për inat të Obamas. Një muaj pas tërmetit që la pas dëme të shumta, kryesisht në fshatin Floq të Korçës, një pjesë e banorëve ende jetojnë në shkollën e zonës në pamundësi për një strehë tjetër. Ata dëshmojnë se puna për rindërtimin e banesave nuk ka nisur, teksa përballen me mungesën e kushteve më jetike. Nga ana tjetër, prefekti Korçës shpreson se vjeshta do t'i jap fund situatës së krijuar nga lëvizjet sismike. Kur ka kaluar më shumë se një muaj nga tërmeti prej të cilit pati pasoja shkatrimtare në pjesën më të madhe të fshatit Floq në Korçë, banorët ende kujtojnë fillim qershorin, gërmadhat e mbetura prej tij dhe apelojnë për ndihmë. Ka ujë, asgjë, banjët bllokohen, duhet t'i qërojmë vejtën e gratë, për ditë kë avas. Edhe plera na e mbledha atje çfarë të bëjmë. Tash i lutemi shteti pak na shpiti kim shpitona, se dhe këtu srihet. Fëmija, unë jam e smur me tension, buri një muaj ka që ka vdeku. 6 fëmijë. Strehimi në shkollën e fshatit ka qenë një lëvizje përkohshme për këta banorë, të cilët edhe sot strehohen po aty. Bashkëjetesa kolektive, mungesa e ujit apo ushqimi i vaktit e kanë vështirësuar jetesën për mbi 20 familje, të cilët janë strehuar në këto kushte. Tash neve nga i keqja me çupë këtu. Si janë kushtet? Kushtet të ujës kemi. Hajde bukën, se kush e zaj bukën në gojë, ne duham shtëpitë. Andej za vendi esh i pa qëndrushmë, tërmeti po bje për ditë, ti bejnë atje, gjende të lozin. Po çfarë ju ka thënë bashkia? Po hiqme të keqene na hiqë, nuk kanë thënë gjë, nuk kanë thënë, nuk na ka erdhur ja, juve sot, s'na ka ardhur njeri. Se shkujdesu njeri për neve, prandaj këta i kërkojmë shtetit, na filloj sa më parë banesat. Qarë kushte kemi neve? Ku kemi kushte neve? Kusht ke ujë, qarë kushte ke? Fëmija u ben palarë. Ku të laj, pare dhe t'ju kërimbëm. Ja këtu a motërë. S'kemi ku laj menët, ja. Një kafe nuk kemi pirë, se janë finxan të palarë, se s'ka ujë. Se ku do ikim nuk e dim. Sidomos me këta 2 fëmijë është shumë e vështirë. Banorët përballë një realiteti të vrazhtë po presin ditaditës fillimin e punës për rindërtimin e shtëpive të tyre, ndonë se dhe kjo nuk i shmang nga frika e përsëritjes së lëkundjeve të forta sismike. Neve kërkojmë që fshati ton të shpërngullet, se ati bie akoma tërmet. E teksa emergjencat civile dhe komisionet e vlerësimit kanë përfunduar vlerësimin e dëmeve, prefekti Korçës Dhori Spirollari siguron se procesi rimokëmbjes nga pasojat e tërmetit pritet të mbyllet brenda vjeshtës së ardhshme. Unë besoj që kompanitë që janë afruar i kanë të gjitha mundësitë për të realizuar këtë objektiv. Vetëm në bashkinë e Korçës, dëmet nga tërmeti llogariten në 210 milion lekë të rinj. Një aksident i rëndë është shënuar këtë mëngjes në rrugën dytësore Tiranë-Vor, një furgon që shërbente për transportimin e mallrave dhe ku udhtonin 2 persona me drejtuesi 28 vjeçarin me inicialet AK ka dalë nga rruga duke u përplasur me bordurën anësore. Si pasojë e përplasjes ka humbur jetën pasagjerja, e cila prej dëmtimeve të rënda nuk është identifikuar ende, ndërsa ka mbetur i plagosur në gjendje të rëndë shëndetësore drejtuesi i mjetit, i cili u transportuar në spital. Policia në vend ngjarje ka hetuar më tej rrethanat e këtij aksidenti të rëndë. Ky sezon veror do të jetë për Partinë Demokratike periudha në të cilën Partia Demokratike do të përgatitet për betejë të forta politike me ndarjen e 24 koordinatorëve në të gjitha qarqet e vendit. Puna në terren do të nisë më 15 korrik për të përfunduar më 31 gusht, ndërkohë që kanë nisur diskutimet edhe për ndryshimet të kodit zgjedhor.
Demokratët shpresojnë pikërisht te kjo shifër, 85% e shqiptarëve që e refuzuan kryeministrin. 85% e shqiptarëve e refuzuar regjimin e tij. Çfarë nuk është aq optimiste për Partinë Demokratike është pikërisht fakti se një pjesë e konsiderueshme e kësaj shumësie, prej 85%, refuzojnë edhe Lulzim Bashën bashkë me pjesën tjetër të opozitës. Afrimi i kësaj përqindjeje të popullsisë është në fakt betejë më e vështirë e opozitës sot, sepse është një shumësi njerëzish që janë zhgënjur kohë pas kohe e elit pas elite. Duhet besojmë siç kemi besuar këto 4 muaj tek forca jon. Ka nevojë për ndihmën tuaj, për qëndresën tuaj, për mendjen tuaj, për shpirtin tuaj. Është shumë e vështirë që ata t'i bindësh se kjo opozit do t'jetë ndryshme nga qeverisja e sotme, e më e vështirë t'i bindësh ata që kjo opozit nuk do t'jetë siç ishte kur mbajti pushtetin për 8 vjet. Kjo është sfida e Lulzim Bashës dhe elitës aktuale të opozitës. Por cila është strategjia e cilat janë armët që Basha do të përdor për t'i bindur shqiptarët e dëshpëruar që nuk kanë ku e çojnë besimin e tyre për qeverisje. Organizimi i Partisë për betejat forta ishte lajmi kryesor në mbledhjen e fundit të kryetarit Basha me kryesinë e ish deputetët demokrat. Drejtuesit e PD thonë se e kanë një strategji, por si do të kryhet ky proces i riorganizimit? Momentet e kthesës së PD ndër vite lidhen me bashkimin, por edhe me hapjen e partisë. Rasti tipik është ai i vitit 2005, kur rreth Berishës u bashkuan themeluesit që ishin larguar, e po në të njëjtën kohë, në Partinë Demokratike lindi edhe Kopi, atje ku nis edhe rruga politike e Lulzim Bashës. Në kushtet aktuale, një strategji si ajo e 2005-s duket e vështirë, sepse rreth Partisë Demokratike e Lulzim Bashës nuk mund të kthehen më Josefina Topalli, Arben Imami, Majlina Bregu, Astrid Patozi e të tjerë. Ka një marrëdhënie të ashpër mes tyre që e bën të pamundur kthimin e shpejtë të tyre në PD. Dy palët nuk e duan bashkimin, e megjithatë të tjerë personalitetet PD-s ndër vite mund t'i bashkohen për të kontribuar në riorganizimin e saj në betejat e vështira politike. Ndërsa pjesa e dytë, ajo e hapjes së partisë, duket jetë rruga më e sigurt që e ofron Partinë Demokratike drejt objektivit të saj për të bindur shumicën e shqiptarëve t'i bashkohen në betejën politike me kundërshtarin Rama. Rruga e pritjes derisa të rrëzohet vetë kundërshtari duket gjithashtu e vështirë, sepse Basha dhe deputetët e tij janë jashtë parlamentit. Kryebashkiakët shpejt do të dalin nga zyrat e tyre, sepse do të vinë 61 socialist, produkti 30 qershorit. Ndërkohë, PD bashkë me opozitën janë sot pa asnjë pushtet. Strategjia e protestave ende nuk ka dhënë rezultate nëse i referohemi objektivit final. Asnjë hap pas deri në largimin e Edi Ramës. Nuk do të bëjmë asnjë hap pas për të luftuar tiraninë dhe autokracinë. Ditët e javës tim do t'jenë ditë të javë aksionit ngjeshur politik, për t'i dhënë formë, për t'i dhënë fend dhe besueshmëri, ndryshimi të vërtet për çdo shqiptar. T'ju japim shqiptarëve atë që kërkojnë, fundin e tranzicionit, fillimin e Shqipërisë europiane. Ky është zotimi im para jush, para flamurit kuqezi dhe para Zotit. Çfarë ka në mendje Lulzim Basha? Alianca me qytetarët e shpallur prej disa ditësh nga Partia Demokratike do të jetë testi i parë i përpjekjeve të opozitës për të afruar elektoratin ngri dhe intelektualët e grupet e interesit. Sipas burimeve në PD, ky dialog ka dhënë rezultate, sepse sipas drejtuesve të PD-s pranë kësaj partie po afrohen intelektual që deri tani janë shquar për bindjet e tyre të majta. Ky grup pune përbëhet nga 24 koordinatorë që do të mbulojnë 70 degët e PD-s në të gjithë vendin. Në listën e bërë publike bie në sy edhe ndryshimet e emrave që kryedemokrati Basha ka bërë për t'i zhvendosur një pjesë të tyre nga rajonet e mëparshme. Kështu Basha ka caktuar koordinator në Shkodër Gazmend Bardhin, i cili do të zëvendësoj Flamurnokën, që do të zhvendoset si koordinator në Elbasan, apo Ervin Saljanin, i dërguar në Gjirokastër. Zyrtarisht, puna e tyre e nis më 15 korrik dhe përfundon më 31 gusht. Paralelisht me organizimin në bazë, në selin qendrore të PD-s, grupet e punës po ridimensionojnë idetë dhe programin e partisë, që duket se ka nisur me diskutimin për ndryshimin e kodit zgjedhor, për të cilin Basha shprehur se është i hapur për ndryshim. Sidoqoftë, kjo verë do të jetë pa pushime për drejtuesit e ish deputetët e PD-s. Ata do të jenë në terren nga 15 korriku deri më 31 gusht, kohë kur do të duket më qartë se cilat janë ato ndryshime të mëdha me të cilat PD ofrohet si alternativë për 85% të shqiptarëve.
Kryedemokrati Lulzim Basha ka përsëritur vendosmërinë e opozitës për të vijuar betejën politike për ta kthyer vendin në standardet europiane dhe amerikane të demokracisë. Gjatë takimit me delegacionin e Komitetit Amerikano-Hebraik të kryesuar nga drejtori ekzekutiv David Harris, Kryedemokrati ka shprehur shqetësimet e tij rreth krizës politike në Shqipëri, duke deklaruar se Partia Demokratike është e vendosur për të vazhduar betejën kundër korrupsionit në këtë orë të errët në Shqipëri. Përmes një postimi në Facebook, Basha thotë se në vend të heshtjes apo dorëzimit para modelit të dështuar të despotizmit lindor, korrupsionit dhe shkatrimit të lirisë dhe demokracisë, ne do të vazhdojmë pa kompromis me standardet europiane dhe amerikane, betejën tonë deri në triumfin e vlerave të përbashkëta perëndimore të lirisë, demokracisë dhe mundësive për çdo shqiptar. Basha ka vlerësuar miqësinë dhe mbështetjen ndër vite të Shteteve të Bashkuara për demokracinë, liritë civile dhe politike të qytetarëve shqiptar. Partia Socialiste shpreh gatishmërinë të dialogojë me opozitën për reforma të rëndësishme. Në analizën e zgjedhjeve në Bashkinë e Belshit, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Taulant Balla deklaroi se mund të diskutohet për çdo gjë, por jo për reformën në sistemin e drejtësisë. Mazhoranca është e gatshme të ulet në tryezën e dialogut me opozitën. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Taulant Balla deklaroi se shumica mund të negociojë çdo gjë, por kursesi nuk do të lejojë të preket reforma në drejtësi. Jemi të gatshëm të diskutojmë, të dialogojmë me Partinë Demokratike Rrugore, por pikë pari me ata që kemi në kuvend, pra deputetët e opozitës, pikërisht për çështjet e rëndësishme të vendit, sfidat e rëndësishme të vendit, por këtu nuk përfshihet asnjë lloj negociate për reformën në drejtësi. Nga Belçi ku zhvilloi analizën e zgjedhjeve të 30 qershorit, numri 2 i Partisë Socialiste, përriti qartë se zgjedhjet e radhës do të jenë ato parlamentare të qershorit 2021. Duhet t'ju them shumë trot, që besoj që tashmë jeni gjithë qartë që zgjedhjet e tjera, ato të përgjithshme, janë vetë se në 2021. Zgjedhjet e tjera nuk ka më. Ata që dalin për natë në televizor nga presidenti i Republikës, i cili tashmë është një prej drejtuesve të opozitës në Shqipëri, apo dikush tjetër, duhet ta di që zgjedhjet vendore u përmbyllën në 30 qershor. Antarëve socialistë të Belçit, Balla u tha se mazhoranca parlamentare është e përqendruar tek hetimi parlamentar ndaj presidentit të Republikës Ilir Meta dhe në fund të tij do të votohet shkarkimi i kreut të shtetit, ndërkohë që certifikimi i këtij vendimi të parlamentit do të kryhet nga gjykata kushtetuese. Ish-deputeti i Partisë Demokratike Bart Spahia gjatë një interviste në emisionin Kjo javë ka bërë një rrëfim të plot për gjithë situatën dhe për jetimet e kaluara. Sipas tij, betejë me drejtësi nuk përfundon këtu, por do të shkojë deri në fund duke hedhur në gjyq personat përgjegjës të arrestimit. Pas 3 ditëve në qeli dhe 3 javëve të arrestit të shtëpisë, me vendim të gjykatës së apelit në Shkodër, ish-deputeti i Partisë Demokratike Bart Spahia është lënë i lirë. Në të parën intervistë pas fitimit të lirisë, ai tregon për emisionin Kjo javë, për jetimet e atyre ditëve, çfarë ka bërë dhe personat me të cilët ka qenë në kontakt. Nuk do ta kisha imagjinu kur që mund të gjendje në një situatë të tillë, edhe pse mendoj që mendërisht, psikologjikisht jam i përgatitur për situata të tilla. Izolimi i plot nga jashtë nuk kisha absolutisht asnjë lloj informacion, pasi nuk kisha as celular, as mjete komunikimit, nuk kisha as televizor, absolutisht as radio, nuk e kisha jo vetëm unë, por as policët që qëndronin brenda, kështu që izolimi ishte i plot. U takuat vetëm me avokatin tuaj? Vetëm me avokatin tim, mas pak kohësh kam taku, atë natë kanë ardhur urgjent edhe përfaqësuesit e avokatit të popullit, që në momentin kur familjarët e mi më sollën disa libra, kohën e kam kalu duke dhe nuk dinit asgjë se ç'bëhej jashtë? Absolutisht. E njëjta gjë do të thoja edhe në shtëpi. Sigurisht që pjesa më e madhe ishte kalimi i kohës nëpërmjet leximit, por edhe kontakti me njerëzit e shumtë të cilët më vizitonin në shtëpi. Pastaj kolegët e mi keni kontaktuar? Po, patjetër. Më ka kontaktuar, kemi diskutuar, më ka shprehë mbështetjen maksimale. Bart Spahia risjell në vëmendje edhe situatën me Taatin, i cili ka qenë i burgosur politik përpara viteve 90. Unë besoj se nuk është thjesht rasore, është edhe pjesë e rritjes, e instruktimit, e mësimit për vitet tëra që në voglej, ambientit ku rritesh,
Dhe sigurisht në një farë mënyre unë njihem edhe krenar për këtë pjesë. Absolutisht nuk e konsideroj krejtërësore, por gjithsesi e konsideroj pjesë të mënyrës se si jam rritur. Çështjen ish deputeti demokrat thotë se nuk do ta lërë me kaq. Ai do të hedhë në gjyq personat përgjegjës përmes avokatit Ivi Kaso për të shkuar deri në fund sipas tij pa drejtësisë së bërë. A do të kërkonit ju dëm shpërblim financiar? Por sigurisht në qoftë se do të ketë dëm shpërblim financiar, çdo e ardhur hipotetike nga këto, do të jemi në gjendje të adresojmë apo të orientojmë drejt bamirësisë. Çka do të hidhni në gjyq? Unë besoj se iniciatorë në këtë kanë qenë organet e policisë. Objekti i kërkesës tonë, i denoncimit tonë, besoj se do të jetë në këtë drejtim. Nëse situata do të kthehej pas përgjatë incidenteve të asaj dite në Shkodër, Bars Spahia ka diçka për të cilën do të dëshironte të mos kishte ndodhur. Unë nuk do të doja që policia të kishte ndërhy, forca speciale të policisë të kishin ndërhy për të marrë në kontroll dhunshëm institucione në varësi të Shkodrës. Policia e Lezhës finalizoi operacionin Luksi ku sekuestruan 4 automjete luksoze të cilët dyshohet se ishin blerë me të ardhura të siguruara nga aktivitete kriminale. Operacioni u zhvillua në bazë të vendimit të gjykatës së shkallës së parë në Kurbin, e cila vendosi sekuestro preventive ndaj pasurive të shtetasit Ilir Lufaj, i ekstraduar në Itali për veprën penale, falsifikimit dokumenteve dhe grupi strukturuar kriminal. Bazuar në vendimin e datës 10 korrik të gjykatës së shkallës së parë Kurbin, po punohet për gjetjen dhe sekuestrimin edhe të 4 automjeteve të tjera luksoze të regjistruara në emra të familjarëve të Ilir Lufajt. Policia në bashkëpunim me prokurorinë e Kurbinit po vijon punën për dokumentimin e plot të aktivitetit të palishëm të këtij shtetasi, si dhe identifikimin e personave të tjerë të përfshirë. Banesat karakteristike në qytetin e Gjirokastrës po shkojnë drejt rënimit, teksa pronarët e kanë të pamundur i mëkëmbjen e tyre. Një ndër shtëpitë karakteristike në rrezik është edhe ajo e Karagjozve, e cila po shkon drejt të shkatrimit të plotë si pasojë mungesës së ndërhyrjes. Pamundësia ekonomike shumë familjeve gjirokastrite për t'i mirëmbajtur shtëpitë e vjetra apo braktisja e tyre nga pronarët, po çon këto vlera historike drejt rënimit, ndërsa Gjirokastra po humbet pak e nga pak gjurmët e një të kaluara me të cilën krenohet. Banesat karakteristike kryesisht në pjesën e sipërme të qytetit e cilësuar si zonë historike, po shemben si pasojë e amortizimit. Banesa e Karagjozatëve, monument kulture i kategorisë së parë në Gjirokastër, nuk ka mundur t'i shpëtojë futjes në listën e shtëpive karakteristike gjirokastrite, të cilat po shkojnë drejt rënimit. 80-vjeçarja Mënushaqe Karagjozi është kujdesur prej vitesh për banesën shekullore të familjes së saj, që prej 30 vitesh është e pabanuar. Brenda është shumë keq. Sidomos ajo pjesa andea ka rënë shumë keq. Madhështia e kësaj shtëpie kull është kthyer në rrezik potencial pas rënimit të qatisë dhe rrëzimit të vazhdueshëm të pllakave të gurta. Ku të vemi, ku të flasim, këtë flasim tani. Po njeri ka ardhur është interesuar nga monumentet për shtëpinë? Jo. Ne sa ka kërkuar njeri që të ndasot që hajde. Shëmbja e banesave karakteristike është një plagë e trashëguar në vite në qytetin e UNESCO-s, që shënon një shifër prej 1200 banesa zhgure, 15 prej të cilave janë në rrezik shembje. Drejtori i monumenteve Vasil Polo pranon se shqetësimi kryesor në krijimin por dhe zgjidhjen e kësaj situate është prania e shumë pronarëve që nuk gjejnë gjuhën e dakordësisë, duke lënë këto banesa të rënohen për shkak të mungesës së investimeve. Tani problemi është i tillë që ata duke qenë një pjesë e mirë, duke në kalimin e kohës rriten shumë ortakët, pjesëtarë të kësaj shtëpie, nuk po bëhen të një mendje as për ta rregulluar dhe as për ta shitur. Ligji i ri thotë që shteti duhet të ndërry për t'i kthyer në gjendjen normale, duke i faduruar vlerën pronarëve të lishëm të objekti. Tani për tani, ligji i ri nuk ka hyrë në veprim, po mendoj që në një të ardhme shumë të afërt të veprojë ky ligj. Pavarësisht investimeve në disa komplekse godinash dhe restaurimet e pazarit në qendrën historike që kanë pasur një impakt pozitiv në imazhin e Gjirokastrës,
pjesa muzeale e qytetit, sipas ekspertëve, është në gjendje dramatike.